Allahu ne falenderojmë, prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet, salavatet janë për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Janë për familjen e tij të pastër, ehli beiti. Janë për shokët e tij të rinjma dhe besnik, dhe janë për umetin e tij të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Fjala më e mirë është fjala Allahut të Gjeleshanu. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikura. Çdo shpikje është bidat. Çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje çon drejt në zjarr të xhehenemit. Allahu na ruaj nga zjarmi i xhehenemit. Vëllezër të nderuar, janë disa ndodhi të cilat kanë lënë gjurmë. Ngjarje që kanë lënë gjurmë. Si gjurmë fetare, po ashtu edhe gjurmë kombëtare. E interesantja është që kur këto ndodhit fetare kanë thuajse shumë mesazhe të përbashkëta me ndodhit kombëtare. Pikrisht sot jemi në ditën kur kuptojmë dy ngjarje të mëdha. Ngjarjen e formimit dhe shpalljes së pavarësisë së shtetit tonë Kosovës, kjo nga ana kombëtare, si dhe ngjarjen e një udhëtimi të pejgamberit tonë të dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, e që quhet Isra dhe Miraç. Pas një sakrifice të madhe, pas një lufte të lavdishme, pas një angazhimi maksimal, pikrisht më datën 17 shkurt të vitit 2008, Kosova shpalli pavarësinë e saj nga ku njoft prej shumicës dërmuese të shteteve demokratike. Andaj ne sot festojmë 15 vjetorin e shtetësisë sot. Po ashtu pas në disa ngjarjeve, mundimeve, persekutimeve, maltretimeve, edhe ndaj të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe ndaj besimtarve, Allahu xheleshanehu vendosi të aftoj në audiencën e ti, në praninë e ti, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për ti dëshmuar mbështetjen e ti që e ka për të dërguarin e vetë. Dhe thot në surën Isra, ajeti ni Allahu xheleshanehu, Subhanan ledhi esra bi abdihi lejlen min el mesgjidil harami il el mesgjidil aksa. I lartësuar qoftë Allahu, i cili e ngriti robin e ti për një pjesë të natës nga mesgjidul harami, nga qabja bekume derin mesgjidul aksa. Rëthinën e cilës të kemi bekuar në mënyrë që ti të regojmë disa nga argumentet tona. Allahu me të vërtet dëgjon dhe sheh shumë, ka thoni madhi Allah Gjelesha. Nësot, për t'i kujtuar këto dy ngjarje, jemi munduar që në 2-3 pika të paraqesim lidhjen e përbashkët që kanë këto dy ndodhi. Sepse ju mund shumë thjesht të pyesni, po çka ka lidhje Israja dhe Miraxhi me pavarësinë tonë? Por ja që ngjarjet na japin mësim, na japin edukat, na japin tërbije për të kujtuar dhe për t'i bashkangjitur gjonat e përbashkëta që i kanë këto ngjarje. Andaj, e para që duhet ta dim është koha kur ndodhi Israja dhe Miraxhi me kohën e shpalljes së pavarësisë, çfarë përbashkët kanë? Nëse i referohemi sirës jetëshkrimit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet të dim se koha kur ka ndodhi Israja dhe Miraxhi ka qenë pikërisht 16 muaj para se pejgamberi alaihi wasallam të migronte për Medinë. Apo me datën 27 muaj të Rexhep. Apo në vitin e 12 të pejgamberisë kur pejgamberi alaihi wasallam i kishte 52 vite. Pse ndodhi kjo? Para se të ndodhte kjo Isra dhe Miraxhi, pra udhëtimi i pejgamberit alaihi wasallam për të takuar me Allahun xheleshanehu, ta dim se pejgamberi alaihi wasallam i vdiq gruaja e tij Hatijja radhiyallahu anha, që ishte mbështetëse e fortë e pejgamberit alaihi wasallam. Po ashtu duhet me ditë se pejgamberin alaihi salam i vdiq
Edhe gjagjaj i ti Ebu Talibi, që ishte po ashtu një ndër mbështetësit e fort, dhe pikërisht për këto ngjarje që kishin ndodhur, ai vit u quajt viti i pikëllimit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe siç na shkruan Kurani, innamal usri yusra, me çdo vështirësi vjen lehtësimi. Allahu si lehtësim ja boni Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe e ftoi në audiencën e tij për ta takuar Allahun xhaleshan. Dhe për t'i thonë, o Muhammed, nuk je vetëm ti. Nuk je vetëm ti. E çfarë lidhje ka kjo me pavarësinë tonë? Po ashtu duhet të dim se edhe neve si kom, para se të shpallet pavarësia, na mbytën, na masakruan, na torturuan, na i hoqën gjitha të drejtat. Dhe dashti Allahu që neve me na gëzu, duke i pru aleatët tonë dhe duke ngrit këtë popull për t'u çliru, dhe kjo ndodhi, erdh edhe lehtësimi që e ka paralemnu Allahu xhaleshan. E dyta, rruga për të këto ngjarje tash na duket e vështirë, po ja që ka ndodhë. Pse po them na duket e vështirë? Nëse i thona një të riu që i ka 20 vjetë, 25 vjetë, i thona që armiku ynë ka qenë shumë i fuqishëm. Armiku ynë ka qenë aq i fuqishëm sa që nëse ishim vun, në numër me ta, do të ishim shumë të vojnë. Në armatim me ta, shumë të dobët. Për na ishim në vullnet më të madh se sa armiku, sepse jemi në vendin tonë. Dhe ka pas prej aty në që me dy bomba që ju ka mbet në dorë, ka këthy mbi tank dhe e ka shkatru tankën e armikut. Ka pas prej aty në që me eksplozivi ka dal para armikut. Ka pas prej aty në që nuk ka fjet gjumë deri sa është shliru ky vend. Me i thonë të rive kështu, thot, ashtë duke na spjegu na i film, na i Counter Strike, na i diçka. Ashtë e pa imaginushme për ta, për ja që ka ndodhë, sikur se ka ndodhë edhe Israja dhe Miraxhi, kur pejgamberi a.s. për një pjesë të natës Allahu e murë prej Qabes e qojnë Mesxhid ul-Aqsa, dhe prej Mesxhid ul-Aqsas e ngritin audiencën e ti për një pjesë shumë të shkurtër kohës. Dhe kur u kthy njerëz nuk besuan, tani jo, s'ka shansa me ndodhë kjo. E ka njerëz të tilla laçës besojnë sot si është e mundshme për një pjesë natës me i kalu tonë ata kilometra dhe me shku në qiell. Kjo është e pamundshme, por ja që ka ndodhur. Pra e kanë të përbashkët këto ndodhi. Që duhet ti besojnë. Dhe e treta, mesazhi që mori Resulullah në Isra dhe Miraç është shumë i rëndësishëm, sikur se mesazhi i shpallës së shtetësisë sot. Mesazhi që e mori pejgamberi alayhis salam në Isra dhe Miraxh ishte i vetmi urdhër që ia dha Allahu xheleshanu direkt: namazin. Pra i vetmi urdhër që ka ardhur prej anës Allahut, që ia ka dhënë direkt Allahu, pa ndërhyrjen apo pa ndërmjetësimin e Xhibrilit, ka qenë çështja e namazit. Gjithë urdhna tjerë, zeqat, agjërim, haq, kreti ka nërën për mjetë Gjibrilit, vetëm namazi ka ardhë, dhe namazi është shumë i rëndësishëm, ka thonë për nga mirë a.s. As salatu i madu din, men e kame ha, e kame hu din, namazi është shtyllë e fez, dhe kush e manë këtë shtyllë, e ka mojtë fen, dhe kush e lëshën këtë shtyllë, e ka lëshu fen, ka thonë për nga mirë a.s. Edhe nga ona komtare vlezër të nderu, mesajji pambarsisë së shtetit është shumë i madhë. Duhet të punojmë për këtë shtet. Duhet të forcojmë këtë shtet. Duhet asesi të mos e trahtojmë këtë shtet. Duhet asesi të mos e nënçmojmë këtë shtet. Duhet asesi të mos e vjedhim këtë shtet. Duhet asesi të mos e në përkombim këtë shtet. Andaj, për të nderu këtë shtet, duhet të nderon edhe ato që e ka bo këtë shtet. Për të mos e nënçmu këtë shtet, duhet që të punon në ti ndershëm, e jo me korupcion.
Duhet ti ta ngritësh këtë shtet në shkallën që ti dën me ngrit vetveten tënde. Pra kaç është i rëndësishëm mesazhi i pavarësisë? Sepse na nuk kishim shtet. Allahu na pru këtë shtet. E bëm këtë shtet dhe duhet ta ruajm këtë shtet. Andaj për të mos e zgjatur shumë, nga këtu ju bëj thirrje të festojmë, ta duam, ta ruajm këtë shtet që mund, që me mund të madhe e formuam. Ju bëj thirrje ti vlerësojmë çlirimtarët tuaj dhe lutim Zotin Xheleshan që Allahu ti ketë gradu me xhenet inshallah të gjithë të rënët e luftës tuaj. Lutim Zotin Xheleshan që ata veteran invalid të cilët sot vuin plagët e tyne për shkak të luftës që kanë ndodhur, Allahu t'ja lehtësoj inshallah. Dhe ti nderojmë ata, ku ti shohim, ti përshëndesim, ti çmojmë. Sepse nëse i çmojmë ata, e çmojmë historinë tonë. Allahu Xheleshanu të gjithë atyre që i kanë humbë, të dashurit e tyre në këtë luftë, po ashtu lutim Zotin që t'i takojnë xhenetet e mëdha, xhenetet e larta Allahu Xheleshanu me familjarët e tyre. Andaj, në emrin tim dhe në emrin e bashkisë islame, më lejoni t'i uroj urime 15 vjetori i shtetësisë sonë, po ashtu urime Isra'a dhe Miraxhi, qofshit të bekuar dhe të lumtur. Allahu na ndihmoft. Allahu i ndihmoft besimtarët kudo që janë. Allahu i mëshiroft vëllezërit tanë turqë dhe sirianë që vdiqën fatkeqësinë e tërmetit. Allahu i shëroft të lënduarit nga ky tërmet. Allahu i udhash sabër ata që humbën të dashurit e tyre. Amin. E kulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum. Wa akhiru dawana walhamdulillahi rabbil alamin.